Përshëndetje, shikuesta nderuar të emisionit Pro Vita, ekipi i këtij emisioni vendosi të vizitojë edhe qytetin e Kumanovës. Më saktë jemi këtu në Spitalin e Përgjithshëm të Kumanovës, por në repartin për diagnostikë dhe rentgen, ku do të takojmë doktor Izair Biladin, me cilin do flasim se si është gjendja momentale me COVID-19 dhe çfarë krejt shifet në këto rentgen incizime. Por për të mësuar më gjerësisht duhet të qëndroni me ne për të ndjekur këtë emision. Dhe tani shikues të nderuar, juftoj që të ndiqni intervistën me doktor Izair Biladi, qili është radiolog në Spitalin e Përgjithshëm të Kumanovës. Nga ai do mësojmë se cilat janë informacionet më të reja sa i përket gjendjes me COVID-19 këtu në Kumanovë, dhe gjithsesi se si radiolog ai ka, do të thotë, edhe informacionet e veta, pastaj ka edhe shumë detaje të cilat mendoj se janë të rëndësishme t'i dim sa i përket diagnostikimit të virusit korona tek një pacient. Doktor Izair, fillimisht faleminderit që ndatë kohë na pranuat këtu ekipin e Pro Vitës, dhe njerit kërkoj edhe ndjes që deri tani nuk ju kemi vizituar, po ju vetë dini se si po funksionojnë gjitha institucionet. Edhe ne kemi, dhe më thënë, orar të reduktuar e kështu me radhë. Pra, për fillim, si do i këshit komentuar gjendjen me COVID-19, e që nga fillimi i paraqitjes së pandemisë, ju jeni aktiv në diagnostikimin e qytetarëve të prekur me virusin korona? Dhe me thonë, se i përket interesit të përgjithshme dhe shëndetit përgjithshme qytetarëve, do të gjithdo kohë gjejmë për të nda për ta dhe për të informuar sa do pak. Po, është e vërtetë se kam qenë aktiv prej që nga fillimi të të ti kësaj epidemie të virusit COVID-19, të të që nga marsi kur kam filluar rastet e para dhe me sa ju kujtohë, do të rastet e para dhe rasti i parë në përfundim dheke ka qenë në Kumanovë, kështu do të të kemi punuar tash në mars bëjnë gati një vite. Një vit i plotë që punoj me pacient me këtë virusë. Gjatë kësaj periudhe patët numër të madhë të pacientëve të diagnostikuar, sidomos kur kemi të bëjmë me incizimin apo jo, ku shifen edhe dëmtimet e mushkërisë ose shenjat e para të cilat verifikojnë se kemi të bëjmë me COVID-19. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Po, që ju them kështu përgjithsisht, do të fillimisht kisha dashur të njoftoj se kjo periudha e fundit, do të një muaj e gjys, do të situata është mjaft e relaksuar. Numri i pacientëve të cilët diagnostifikohen me këtë virus është jashtëzakonisht i vogël, mos them që është minimal, gati mund të kalojnë edhe ditë të tëra dhe nuk kemi pacient të ri. Me, do të thotë, raporte edhe me dhënëna faktike, radiologjike, i cilët i plotësojnë ato kritere për të qenë infektuar me COVID. Do të thotë, flasë për prej para vitit të ri e këndej, do të thotë, numri është drastik shumë i vogël. Fazët cilët është zhvilluar, do të të edhe përhapja e kësaj epidemie, do të të ka filluar dikun ka fundi muajit mars vitin e kaluar, ku ka qenë numri shumë më i lartë dhe deri maji qershori, pastaj ka pas një rënje, dhe në tetori edhe nëntori kanë qenë shumë të rëndë vitit e kaluar. Do të ku numri ka qenë jashtëzakonisht i madh, do të të flasë për qytetin e Kumanovës. E tani thatë se është numri minimala, e dini pse e valë? Do shta mos kanë kaluar pjesa dërmuese qytetarëve, apo do shta janë duke i zbatuar rekomandimet e mjekve? Në qka që ndërën kjo? Shqo, do shta unë du t'ja për dhe i mendim timin personal, profesional, do të flasë, do të dhënat e fundit, të dhënat e fundit të bazuara në shkencë, do të faza e pare infektimit me COVID, mbi 65% do të thotë radiografitë e mushkërive janë negative. Do të thotë nuk ka infiltrim të mushkërive në radiografitë, flas për fazën e parë. Faza e dytë, tash jam duke diskutuar pjesën profesionale radiologjike. Për çka edhe erdhëm të infektuarit, të infektuarit me COVID, po. Të infektuarit me COVID do të thotë kanë qenë në grupe të ndryshme. Një grupë të cilët kanë pas simptoma shumë të buta, simptoma ma të theksume, dhe faza terminale, dhe thëmë. Nga të dhënat shkencore dhe përpunimet që janë bë, gjërësisht,
në perëndim dhe shtetet e avancuara ku kanë mjekësi të avancuar do thotë vinë në një përfundim se faza e parë do të incizimet radiografike deri 65% janë të pastra pa ndryshime ose pa infiltrime në parenhimin e mushkërisë. Faza e dytë do të atë kuptohen pjesa prej 1 deri në 7 deri 8 ditë. Faza e dytë do thotë përfshirja e mushkërive është në në dy anët dhe pjesët bazale. Ajo çka e dallon këtë smundje virale është se si çdo smundje virale përfshihet interstitiumi apo indi lidhori i mushkërive. Mm-hmm. Edhe aty ku është pjesa më e rëndë edhe për trajtim, po edhe varet kryekëput nga imuniteti i organizmit për çka mund të flasin edhe imunolog, po në këtë drejtim mund të them se ajo është individuale varësisht, po edhe faktor tjerë. Do thotë smundjet përcjellse, mosha, do thotë janë faktorë të ndryshëm, megjithse këto janë dhënëna që ka për të diskutuar mjaft, për shkak se është diskutuar këtë vit, do thotë nuk e kam pas mundësinë, është diskutuar nga persona ndoshta mund të them jo adekuat, politikan, njerëz që janë nuk janë të lëmis, e më së paku e kanë bërë ata të cilët janë kompetent, do thotë epidemiolog, virolog, po në këtë rast që e përmendi edhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Do të zhdash, unë mendoj se është bërë shumë qime në këtë zinxhir. Pse e them këtë? Do të si organizim i nivelit më të lartë Organizata Botërore e Shëndetësisë për një vit të plot, do të ajo u dëshmu se është ende një organizim jo adekuat, për mendim personal imi, nuk do të që edhe të jetë ashtu, i pranuar nga të tjerët, mirë po dëshmoj një dukuri se nuk janë në nivelin e vendosjes si hierarki do të thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Pse e them këtë? Për një vit flas tash për Maqedoni. Ne si shtet jemi rangimi i ynë do të thotë me mortalitet nga kjo smundje është jashtëzakonisht i lartë. Në çka ku është lëshimi? A është trajtimi do të thotë mos ta flas edhe atë pjesën më banale ku çdo pacient kokën veti do të thotë tabletat e sumamedit kanë qenë sikur bombonet këtë vitin e fundit. Askush nuk e përcjell një rekomandim edhe dalë edhe thotë se në smundjet virale antibiotikët edhe smundjet virale automatikisht nuk kanë bënë njëra me tjetrën. Mendoj se e kanë thënë edhe në media, mirë po, edhe në keq shpërdorimi. E keq shpërdorimi është keq shpërdorimi i antibiotikëve ka qenë jashtë çdo normale. Do të duhet ta gjejmë edhe shkakun pse është niveli kaq i lartë i mortalitetit në shtetin tonë. Unë nuk i hudh anash edhe faktorë tjerë të cilët kanë ndiku. Do të thotë, au flas për kumanohen në rastin konkret. Mund të them se rasti i parë ka kaluar, do të thotë ekzaminimin e kanë bërë te pacienti i parë i cili përfundoi në formë letale dikon me 17 mars, se kam edhe dhënën apo edhe kam materialet shumë të cilët i kemi punu me kolegët në klinikë dhe qytetet tjera, kemi bashkëpunu të në kohën. Do të me raste konkrete, rasti parë ka qenë dikon me 17 mars, përfundimisht pacientja vdes me 22 mars, do të me infiltrim me COVID, pa pastaj kemi pas edhe raste të tjera. Kolegët të cilët kemi bashkëpunu, po kam bashkëpunu edhe me disa kolegë jashtë Maqedonisë, kam pas një bashkëpunim kam pas edhe në Amerikë, ku i kam dërzu disa materiale. Do të kam qenë tanë kohën në vi me kolegët ku mjekësia është shumë avancuar të setën e. Do të edhe ata kam pasur dilema shumë dhe se qëfar, cila është metoda ma e mirë, cilët janë mekanizmet dhe cilët janë parametrat për me parandalu për hapjen e matotjeshme të kësaj epidemie. Po tash mbar bota po përballet me këtë problem. Po pikërisht me këto pa njauri. A keni diçka sakt, korrekt me na tregu eventualisht nëse është vendosur ndonjë gjë rreth trajtimit? Po vet fakti se trajtimi i virozës COVID-19 është individuale në shtetet, do të thotë se cili në formën edhe metodet edhe mundësit e veta. Protokollet. Protokollet, unë e mendoj se këtu Organizata Botërore e Shëndetësisë ka rënë nga provimi. Pikërisht për këtë. Ku janë ekspertët në Organizatën Botërore e Shëndetësisë? Pse fillimisht prej marsit, kur filloi pandemia, pandemi beqyse, a ishte epidemi.
Vdekshmëria në nivel botëror është 0.01. Merrni dhënën atë e përgjithshme, vdekshmëria është 9.01. Do të virozat prej kur ekziston civilizimi njerëzor, virozat ekzistojnë. Ne për një vit të plot I lam komplet anë sëmundje tjera. Smundjet kardiologjike, smundjet renale, smundjet onkologjike, gjitha smundjet tjera do të uan shkaluar në ekstrem. Edhe çka kemi punuar COVID. Ama nëse ka qenë edhe një ftofje, një flamë thjesht, është trajtuar si COVID, më ju duket normale. Sa pacient ne kemi, nëse I morëm dhëna statistikore. Sa pacient kemi të smut nga smundjet kardiovaskulare? Është numër shumë I lartë. Po smundjet neurologjike, smundjet renale, smundjet që janë trajtuar në onkologji, hematologji. Do të komplet, pikërisht, pikërisht këtu mediumet do të thotë edhe njerëz jo kompetente bën këtë do të disbalance edhe është një drejtim, po mendoj se është politizuar këtë masë. Do të thotë rol negativ, mund të them edhe personat jo adekuat, politikës edhe të tjerë, që I ka dhonë impakt kaq të madh kësaj epidemie. Nuk du të them që nuk është e rrezikshme. Do të për herë të parë, shëndetësia në nivel botëror nuk arriti për një periudhë një vjeçare, gjejmë metodën adekuate, po ende sot e kësaj dite, do të gjithë e dimë, do të në aspektin profesional edhe, do të punimet të cilët janë bërë, kjo e sulmon intersticiumin, një indin lidhor të mushkrive. Çka është indi lidhor? Do të aty, çka ndodhë me mushkrit? Shumica që vdesin do të thotë është një mikrokoagulopati e mushkrive. Edhe pacientët vdesin nga mosmundësia e marrjes së oksigjenit të ajrit. Kjo është. Do të për një vit të tërë komplet shëndetësia botërore nuk arriti të bëjë një protokoll dhe cilat janë metodat edhe mënyra më e mirë para ndalimit. Rregull, tash ta zëm doktor. Maskën, unë jam për të bërë maska po. Maska të bëhen personat e sëmurë, ata cilët kanë simptome. Është e vërtetë që një numër I konsiderueshëm pacienteve që kanë qenë rreziku më I madh janë ata asimptomatikët. Po ne do të marrim frymë, ne do të frymojmë, do të funksionojmë, tash do ta bllokojmë komplet rrjedhën e jetës. Këtu nuk do të ndërhyj, është e drejta juaj, mund t'ju dëgjojmë, por zakonisht do me thënë është si protokoll, është vendime dhe gjithë I mbajmë. Po vendim politik. Rregull, sipas vendimit. Po dhe në fillim ishin edhe dorzat. Jo, në fillim ishin edhe dorzat, ju kujtohet. Dorzat I hoqën, po. Po unë ja ku I kam mjetet për dezinfektim, sapunin e përdori jo që një vjet, përdori 30 vjet. I përdori rregullisht. Doktor, atë shohim kështu, jeni radiolog, keni parë ndryshimet në mushkëri tek një pacient që është në gjendje më të rëndë, se that edhe ju, po gjithë e dim se personat me simptome më të lehta trajtohen në shtëpi nga mjeku familjar, besoj se edhe do të takojmë neve këtu në rajonin e Kumanovës apo Likovës do një mjek familjar në shtëpinë e shëndetit e kështu me radhë, por erdhëm këtu në klinikën në fakt në raportin e radiologjisë. Po, e përgjithshëm të Kumanovës në raportin e radiologjisë, nga se mu një diagnostikim ku shifet, do me thënë qartë, se sa janë dëmtuar mushkritë, është një konstatim I radiologut. Këtë drejtim, do me thënë, qëfar do këshë thënë ju, qëfar po ndodhë me mushkrit, nga një rënë dhe nga anë tjetër, base po theksoni se trajtimi nuk është bërë adekuat, ose nuk janë... Me vetë faktin që flasi për një viroz, për një viroz që ende nuk dijet, cilët I ka vetit, aj nuk po ndryshon, do të të vetit antigenikit e aj nuk ndryshon. Trajtimi do të zakonisht nga do të thotë mjekësia e bazuar në fakte se smundjet virale trajtohen në formë si do të thotë me terapi simptomatike, jo me antibiotik. Po ke përketsuar gjendja? Unë e kuptoj, do të thotë kemi do të thotë po çetë është problemi kryesor. Ktu do të thotë edhe nëse ka teshit një herë ka pas një flam pacientët do të thotë aq është popularizuar dy grupe të antibiotikëve, Gjithë njëri ka shku kokë në veti, ka morë antibiotikë, sumamet edhe lëndasinit. Dhe janë dy kategorit antibiotikëve që janë të rezervuar për situata shumë më të rënda, dhe thotë, inflamatore. Në rastin konkret që e përmendet, dhe thotë, shka ndodhë me mushit? Është një fatkesi se personat të cilët e kalon, varsisht flasë edhe nga imuniteti, mirë po një kategori e caktuar, e madhe e pacientëve, po përfundojnë në oksigjen, po përfundojnë me
fibrozë pulmonale të më shkrive. Fibrozë do të thotë ndryshime irreversibile, ndryshime të pakthyeshme, dëmtime që janë të përhershme. Do të thotë rikoperim të atyre pjesëve të më shkrive nuk ndodhë, ato vetëm humbin nga funksioni. Unë me javën e kaluar ose këtë javë kom pas një pacient para 6 muajve. Fibroza është evidente te ai. Siç e thash edhe në fillim, do të kjo viroz sulmon intersticiumin, pjesën e indit lidhor të mushkërive. Kështu që absolutisht nuk ka të bëjë kjo me antibiotikun. Unë jam falë që bëjam kaq kategorik, po... Jo, është mendimi huaj në erdhën për parë situatën në gjendja. Kjo mendim është se... gjithë ekspertëve të lëmisë, së virologjisë dhe epidemiologjisë, po dhe të mjekësisë. Unë e kuptoj fazat kur procesi viral, inflamacioni viral, bën komplikime dhe bëhet kolonizim me bakteri. Atëherë është i rekomanduashëm dhe të trajtimi me antibiotik. Mi po jo dhe në fazat e hershme. Terapia është simptomatike. Unë mendoj se edhe këto klinikat private në këtë formë kanë trajtuar. Do të thotë personat që janë adekuat viro, do të thotë infektolog këtë drejtimi kanë trajtuar. Mirë po, për fat keq, trajtimi është bërë edhe në formë individuale se cili për vete ka marrë terapi. Do të ju ka tek pa shku pak më sot i mjekun, ka shku 2 paketa Sumamed, i ka pi. Është e vërtetë. Kjo është një realitet i hirur tënd. Unë rastisht erdha në Kumano, nuk kam qenë gjatë kohës. Vjen keq, po kjo është pandemisë, prandaj erdha thash të marr informacione. Para ta arsye unë edhe thash pak më herët. Ne i ndërprejmë gjitha sëmundjet i lamonësh. Edhe jemi morë veç me Covid. Kemi sëmund me neurologjik, do të thëtë me sëmundje sistemi nervor qëndror, me infarkt cerebrale, hemoragji cerebrale, u lamonësh, sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet renale, të gjitha këto u anash. Mendo në spitalin e Kumanovës? Jo, në spitalin në përgjithsinë në Maqenin. Do të top temë është virusi COVID-19. Po, nuk është rregull. Po, është COVID-19, mirë po. Edhe ju mendoni se gjithë pacientët kanë ndjekur nga COVID? Tani, unë s'jam këtu, unë pyes doktor. Absolutisht jo. Absolutisht është e vërtetë. Kam vdekur nga smundjet tjera përcjellëse që kanë pasur me vite. Mund të shkaktojë, do të thotë ajo nuk ka ndodhur tani, ka ndodhur edhe më herët. Ne kemi pasur gripe sezonale. Të çdo smund, të çdo pacient komplikim. Me smundje kardiovaskulare, të çdo i moshuar mbi 60-70 vjet, çdo infeksion viral me gripin sezonal janë në rrezik potencial për shëndetin e tij. Do nuk është vetëm Covidi, këtë duhet ta aplasoj edhe ta përmendi si fakt. Dhe tash na për më një herë ndryshuam edhe konceptin e trajtimit, edhe konceptin e qasjes ndaj pacientit. Është edhe një fakt që do të duhet ta përmendim, kur është përmend një pacient i infektuar me Covid, ne kemi do të thotë sikur një alien e kemi shqyrë atë. Do të duhet çka është ajo? I smur është ai, nuk është me fajin e tij. Ka ndodhur në moment caktuar, është infektuar nga dikush edhe, pa do trajtim ai është njerëj. Disa isha i qartë, sa ku e kam qëllimin dal. Zot, është hiperbolizuar dhe është hiper do të politizu, për mendim tem, kështu që hapësirë do të aspekti shkencor shumë pak. Shkojmë me këtë këshilla, doktor, besoj që do e kemi live ndonjë ditë. Po në këtë drejtim apet e përmendën si organizatën botërore të shëndetësisë. Prap fajin aty e holl. Do të ata kanë qenë shumë anemik në informacionet e para, po edhe tash etutje. Do të informacion kemi të bëjmë me një virus pa një urende edhe për ta i cili nuk po shifet se si po reagon. Koronavirusi është gjithmonë në kushtashizëm. Lloj më i ri, po. Saktë, po. Po. Rego, doktor, këshida për qytetarët, për shikuesit e provitës në adresë të parandalimit? Po ato që... Se pesoj se do ju kemi edhe drejt për drejt në emision si radio. Unë nuk kisha thonë dhe një këshirë. A duhet non stop të vim dhe kur do është momenti kur duhet të vim ti nështrojmi, do me thonë, analizave në radiologi ose një incizim të mushkrive, rëngen? Unë sot do të thotë kam pas dikun bi 15 pacientë. Asnjë s'ka qenë me Covid. Asnjë. Unë nuk du të atham asë një këshill për shkak se qa që jemi banalizuar me njerëzit, me qytetarë tanë, sa ma e kena humbë dhe kuptimin. Dhe të unë prapë rekomandoj që t'i këthemi në pjesës normale, nuk them që nuk ka virozë me Covid, po dhe të ata që janë të diagnostifikum, ata du t'jenë t'izolum, t'jenë t'i kujdeshëm, mos jenë kontakt edhe shkaktujnë. Do një problem të persona që jenë me shëndet të rezikuar dhe mund përfundojnë shumë keqë,
Cili është mesazhi juaj tek ekspertët të cilët kishit dashur të kishit si ne... në emisioni, s'faku në Provita, po flasë. Po, dhe të tonë, unë si rekomandim prapë ju them, dhe të jo që është kolegu im, po kam një vlerësim jashtë akon ishtë lartë, Dr. Aziz Bajrami, i cili dyherë për fatë keq ishte i prekur nga kjo virus, me dhe të tonë punën cilën e ka kryer është për mrekulli. Dhe të tonë është jashtë akon ishtë kompetent, është profesionist. Në fakt, tre infektologë jam vetëm në Kumanovë. Dhe të të komunikimi me kolegut, edhe kolegve në smundjet infektive, reportin infektive, ka qenë në permanent. Dhe të komunikimi jënë ka qenë permanent që nga fillimi i kësaj epidemie të virusit me COVID-19. Ne du të jemi edhe realist. Ne du të kuptim se në qëfar nivelli është shëndetësia në Maqedoni. Ne nuk mund të lavdrojme që shëndetësia në Maqedoni është e nivellit të lartë. Nuk po lavdrojme. Pas në, as në nivellin e mesën, do të thotë, është një shëndetësi jashtëzakonisht të dobët. Sistemi shëndetësor, do të thotë, tashu dëshmu se nuk jemi të pregaditur për situatat e këtila. Do të thotë, çdo veprim, duke kopjuar nga shtetet tjera, duke morë, nuk mund të miremi me kopja dhe me parametra të shteteve tjera. Do të duhet të sillemi konform, do të thotë sistemit, konform situatës, konform vetë institucioneve që i kemi, edhe kapaciteteve që janë. Në sistemi shëndetësor nuk është tash në problem, është me vite të tëra, nuk është tani. Mirë, po tash e dëshmu që nuk kemi kapacitetet e mjaftueshme shëndetësore për të marrë me gjëra serioze. A mendoni se pacientët po vinë vonë në spital për ndihmë mjekësore? Unë asë njëherë nuk ju kisha lënë faj pacientëve. Asë njëherë. Ata nuk janë profesionistë, a janë pacientë. A i vendose kur vjen apo jo. Dhe të ajo është vedije. Unë nuk kisha mund asë një moment ta kritikoj pacientë, jo. Ja. Pra ato ka mjekësi primare, pra ato është organizmu në kisitem, po a i sistem, a e forme organizimi sa është funksionale, këtu e pota. Të shofim, tani ne do vazhdojmë, do takojmë edhe mjek familjar, do takojmë edhe mjek të shtëpisë të shëndetit në Likov, dihet se është ajo mjekësi sekundare, të shofim ata çfarë do na thonë. Prapë rekomandimi jem, kjo këtë është trajtimi jo adekuat. Përdorimi i tepruar i antibiotikëve. Unë mendoj se këtu ka qenë gabimi më i madh që është bërë. Përdorimi i pa kontroluar, pa kriter, edhe kjo është arsyeja edhe përqinjës e lartë dhe këshmërisë të ne. Po edhe kapacitetet jëtë me aftueshme shëndetësore për mu balafaqu me situatë atila. Dhe këtë shpesoj se do kaloj shpejt. Nuk jam kritik, po jam vetëm real. Shumë shpejt kjo pandemi dhe ndoshta kemi mësuar shumë qka nga kjo. Dhe normal ju presë në ndonjë nga emisionet e ardhshme, me ndonjë kolegë të juaj nga spitali Kumanovës. Po, sigurisht, vetë nuk isha dash bisedoj për COVID, se kjo është banalizuar jashtë mos. E po, ndoshta në rregull, po tash është tema. Jo, në më mija, në një njërës. Do vije koha edhe për tema tjera, do të ta kalojmë këtë pandemi në numër, e besoj se ashtu si që keni ardhë edhe më parë, do vini prapë me tema tjera. Por kësaj radhe, aktualisht në barbotëm po flitet për COVID-19 dhe ne nuk po mundemi të anashkalojmë. Ju faleminderit. Qofshi, shëndet paqe. Mirupafshi. Edhe më tej shikues të nderuar, jemi në Spitalin e Përgjithshëm të Kumanovës, ku patëm fatin të takojmë doktor Aziz Bajramin, infektolog, cilin motiko e kemi kërkuar, por ja që sot arritëm të takojmë dhe duke i falemdruar do e fillojmë edhe intervistën kësaj radhe të shkurt dhe shpresoj se do na vini edhe në emisionin e drejt për drejt për informacione më të detajzuara sa i përket gjithë gjendjes COVID-19 tashmë një vit. Doktor Bajrami, jeni infektolog. Si do e kishit komentuar gjendjen momentale me COVID-19 dhe pse jo një retrospektiv se çfarë krejt ndodhi në spitalin e Kumanovës gjatë kësaj periude dhe çfarë risi eventualisht kemi? Tash momentalisht të ndjedja shumë stabile, rastet janë shumë të rralla, edhe është karakteristike se edhe kemi, do më thonë, janë rastet ma të leta për ndalim nga kërë ishte ajo vala e dytë e COVID-it. Po prapë se prapë në duhet të jemi të kujdeshëm, dhe më thonë të më bëhemi regullore, që shë duhet, dhe më thonë, është potenciu shumë herë për
madje të maskave, distancës, gjithatin e prej Ministrisë Shëndetësisë që janë ato rekomandimet. Doktor, jeni infektolog, do me thonë, patët raste edhe të rënda gjatë trajtimit e kështu me radhë. Si e kishit komentuar ju, do me thonë, virusin korona si infektolog? Dhe gjo, është se unë kam, do me thonë, isha dhe dyherë isha i infektuar me këtë virus, duhet të kemi shumë kujdes. Se herën e parë kam qenë asimptomatik, kam kalu, do me thonë, shumë lehtë. Mirë po, herën e dytë kam pas probleme pak ma serioze, më të komplikuar, kam pas probleme me zemër, tash jam mirë, faleminderit për Zotin. Veç kisha dhënë një kështu që duhet me pas shumë kujdes, se kjo smuje, për ndallim nga smujet tjera infektive, nuk le imunitet të përhershëm të themi. Po, kështu është, imuniteti është i përkohshëm, edhe duhet të kemi shumë, do të thonë, kujdes. Nga të aspekt, po inshallah Zotit na vinë më shpejt edhe vakcinat edhe është do të jetë një shpëtim për neve, do të jetë. Kryemi të vaksinat, çfarë do kishit sugjeruar qytetarëve, se kemi një numër të konsiderueshëm të qytetarëve, të cilët as që duan të dinë për vaksinat, nga se nuk u besojnë, por ju jeni infektolog, ju vetë ndatë me ne këtë informacion që keni qeni prekur dy hera, do të thotë se edhe vaksinat... Unë e zonjë do të vaksinohemi pari, kam qepë edhe bile me televizion dalë në qovë se njerëzit e kanë një fobi, është për këtinë dhe Facebook-ove, nuk është e vërteta, jo? Dhe më tonë shpëtimi për ne është vakcinimi. Dhe të jetë, po besoj që edhe shpejtje do të vinë vakcinat. Ne po i presim ato, uroj që të vinë sa më shpejt. Doktor, edhe një çështje tjetër. Disa kolegë të juaj, por pse të mos e përmendim edhe doktor Izair Biladin, i cili është rentgenolog, në fakt radiolog, theksoj se konsumimi i antibiotikove është i tepruar nga një ranë dhe e dyta nuk tregon rezultate gjatë trajtimit. Ju si do i kishit komentuar këtë, jeni infektolog, i keni trajtuar me antibiotik apo jo dhe thjesht cili është komenti juaj? Dhe gjo, ato është tepruar është me antibiotik, është tepruar, se do më tonë prej 100% dhe 80% rasteve kalojnë asimptomatikë. 80% rasve asimptomatik, 20% janë me simptome pak ma theksume dhe antibiotike asesi nuk janë, asesi nuk, posaqërisht javën e parë asesi, se javën e dytë është zhverë janë, javën e dytë janë ma, mendoj komplikimet janë matë theksuara, a javën e parë është regulore, most përveç, do me thonë, trajtimet me terapi vitaminoze dhe do më thonë rehidrim nuk ka qëtër mendoj rekomandime. Por... Që to janë do më thonë janë këshillat gjitha mendoj kolegve infektologëve gjithve. Atëherë cilat raste se në për spitale u ipen antibiotik? Po, rastet të cilat, sigurisht, rastet të cilat janë rastet të rënda, edhe ato duhen pa tjetër të hospitalizohen edhe atje, dhe më thonë, duhet të proponohen, kështu, gjithë shka duhet, dhe më thonë, me anën laboratorike, me anën të, dhe më thonë, njëteve me anë të rentgenit, si pas nevojës edhe anët mensë kompjuterike, edhe si pas atyre rasteve, do më tonë, trajtonë me antibiotik. Ma rastet, si du mos, rastat, deri 7 ditë është absolutikisht nuk, se komplikimet janë, posë reqishë bënë javën e dytë, po jo javën e parë. Shumë rralle e rastet, do më tonë. Ato 7 ditën 7, 8, 9, 10, ato janë më shumë më kritika di. Shpesh po dëgjojmë se pacientët që preken me virusin korona i nështrohen në trajtimit me ilaçe të cilat pengojnë koagullimin ose trashjen e gjakut, por shpeshherë edhe përfundojnë me oksigjen. Çfarë po ndodh, doktor? Ndëgjo, ato, thashë mune, javën e parë rastet rralla janë ato. Rastet rralla të cilat vend dërte, dhe më thënë, komplikimet dërte tromboza dhe gjakut e tromboza që pareqitjet edhe këtu mendoj në traktin respirator,
emboli respiratore, është problemi se ka njerëz që përdorin kësi terapi kronike, antitrombotike, kanë probleme me zemër, kanë probleme me antidjakut, dhe ato është preferueshme matët regullisht, mendoj, kontrolët botë, barem një herë në muaj, caktimi I faktisht uzimit e transfuziologëve, ato janë, do më thonë, të regull të dunë me tjenë, me ditat nivelin e kësaj... Por pacientët e prekur me COVID, të cilët po duhet të tretonë kleksane, kështu me radhë, dhe pëse zakonisht nuk I përmen një ilaqet, po më veç situata është e ti dhe... Ato, si pas indikacione, si pas për qëta bëtë analiza laboratorike, edhe si pas indikacione, trajtojnë, do me thonë, shkuat me terapi. Peros apo me terapi, ato të cilët kanë nivellin e madhë të këtërve dedimerve, faktikisht, ato I pët, do me thonë, terapi parenterale. Edhe një qështja, me ndoni se pacientët vinë në fazën më të vëndshme këtu në klinik, apo në fakt në spital, se është spitali përgjithshëm, ose kur duhet vinë pacientët për të shtrirë në spital? Si qëndron puna këtu në Kumanovë? Rekomandimet, duhet kështu pa tjetër. Ditët e para, javën e para, sidomos duhet me qenë kështu një kontakt përhershëm me mjekun anë. Duhet dhe të përcillen ato shenjat vitale, dhe me tonë, sidomos është e preferueshme matët saturacioni me oksigen sa është në gjak, e shumë është një tregus I madhë I kësaj gjendjes aktuale të pacientit, dhe me tonë një ndërta, temperatura është normale, dhe me tonë nuk është dhe një diçka që nuk pritet që, më ki pacient që mundet edhe me zgjatë temperatura edhe dy javë, po? Vesh mendimi jemë, do me thonë është pak është të prua ku ishte biseda me antibiotet. Ditët e parë, 7 ditët e parë, absolutisht, pa vetëm se ku ka indikacione tjipët, ata ma në qovë se botë ka nevoj shumë, analiza laboratorike ku të regojnë shumë që kije, shumë lerat mave të tërnëve, tërnëve rezultateve që të regojnë që duhet pa tjetër, ma 80% që të regojnë shkojnë rastet janë asimptomatike, rastet lirave, vetëm se 20% rastetve, dhe më tonë 15-20% janë shkojnë me pneumoni, dhe më thonë, edhe ata rastet duhet të trajtojnë, dhe më thonë, adekvat. Doktor, kësaj radhe dojë rumbullaksojnë bisedën me ca rekomandime, ca këshila, ose thënë më saktë me mendimin e juaj rreth gjithë kësaj gjendje sa I përket COVID-19. Tash u bën një vit që duhet që jemi duke jetuar ose bashkëjetuar me këtë virus, ne duke pritur vaksinimin e qytetarëve, çfarë krej duhet bëjmë deri atëherë? Është, si të potencuva dhe maherët, se është gjendja shumë stabile për nga dalim nga kemi, po, do më thënë raste, dhe 100 raste në ditë, nuk është pak, ta është gjendja shumë stabile. Kjo duhet me ju përmbaj, do më thënë, që është regova maska, mendoj pastërsis së duarve edhe matjes kësaj distancës fizike. To e në të edhe me ju largu atinve grumbullime, dhe më thënë, më shumë se, veç kanë 4-5 persona me një hapsir ku është pa tjetër, është e nevojshme shumë, normalisht jetë e përdishmi ka dhe më ndoj obligimet e veta, normalisht, e më thënë, deri 4-5 persona me qenë maksimus rënda një hapsire. Eventualisht, kur do marim frim let, ose më let? Po, si pas mje, koha do të regojë, po shpëtime dhe thëmë, është vakcinimi. Vakcinimi është, atëre do të rritet edhe numri I njerëzve me imunitet artificial, faktisht. Do të rritet edhe ajo do tjetë shpëtim. Doktor, ishte kënaqësi që dëgjojmë, shpresoj se do bashkëpunojmë edhe më të tjerë. Është hera e parë që ju kemi në emisionin Provita, por besoj se s'do jetë edhe hera e fundit. Faleminderit që ndatë kohë. Faleminderit edhe për juve, dhe besoj që edhe shikuesit do të kenë parasysh se duhet me rujt prej kësaj këtij përbindjeje si po thojnë I shekullit 21. Faleminderit.
Dhe ja, pra shikues të nderuar, mbritëm edhe në shtëpinë e shëndetit në komunën e Likovës. Ne tani do të futemi brenda, na pret drejtoresha edhe ca mjek të tjerë, për të parë se si po funksionon kjo shtëpi e shëndetit gjatë kësaj pandemie. Por normal, sërish juftoj që të qëndroni me ne, të shohim se çfarë intervista do ju sjellë. Dhe tani shikues të nderuar, juftoj që të ndiqni edhe intervistën e informacionet më të freskët asaj përket gjendjes me COVID-19 dhe funksionimit të shtëpisë së shëndetit në Likov me drejtoreshën Rukije Miftari. Drejtoresh, faleminderit që na pranuat në datë kohë dhe po na mundsoni realizimin e kësaj provite. Besoj se keni çfarë të thoni për shikuesit e emisionit Provita. Si do i kishit komentuar ju funksionimin e shtëpisë së shëndetit në këtë kohë pandemie? Faleminderit ju që keni ndarë kohë të na vizitoni njëve si shtëpi shëndet në komunën Likovës. Kështu që si çdo institucion, edhe ne si shtëpi shëndetit, jemi ballafaquar me këtë sëmundjen e shekullit ta quajmë. COVID-19 edhe ende po vazhdon. Do thotë kjo situatë, faktikisht ne me kapacitetet tona që i kemi pas, jemi mundu të imbulojmë do thotë nevojat e qytetarëve tonë me ato mundësit që i kemi pas. Në fakt, se në komunën e Likovës nuk e di sa janë të informum, por numri banorëve është diku 30,000 banorë. Faktikisht, ne si shtëpi shëndetit kemi startu prej fillimit vitit 2019. Kështu që me gjitha ato mundësit, kapacitetet që kemi pas, jemi mundu të menagjojmë situatën, sa kemi pas kapacitetet dhe mundësi. Atër sa i keni kapacitetet dhe mundësi, si funksionon kjo shtëpi e shëndetit dhe cilat shërbime mjekësore u mund të afroni banorëve të Likovës? Shif, sa i përket shërbimeve, ne do thotë kemi shërbimin e ndihmës shpejtë, shërbimin e faktikisht kujdestarin, vizitat shtëpiake, kemi laboratorin, kemi vaksinimin, shërbimin e vaksinimit, edhe stomatologjin, faktikisht për fëmijë deri në moshën 14 vjeqare. Kështu që si pas situatës kemi vepru, menagjimin e kemi bërë mrena për mrenda, do thotë ku ka pas nevoj sa i përket çështjes ballafaqimit me COVID-19, lidhje me pacientët, është angazhime, shtojc, nuk është shiku ajo që ky mjek ose kjo motër duhet atje këtu, po kemi shiku atë anën, do thotë që duhet të ndihmohet pacientit pa tjetër me ato mundësit që i kemi, se ne si shtëpi e shëndetit faktikisht nuk kemi pas asi farë mundësie, për shembull që ta mersh pacientin, ta shtrish këtu, të jep dhonsh ndihmën sikur se ndihma në spital që jipet për shembull në infektim. Po, po, se edhe normal, faktikisht rastet më të rënda dërgohen për spitali. Rastet më të rënda, faktikisht ne si kemi qenë, ndihmën e parë ju ka dhonë për anës mjekve, shërbimit mjekësor, edhe është dërgu faktikisht në spital në Kumanov, edhe ma të tje në kompetencë ty në po. Të ndihë ma e shpejtë, keni mjaft vetura të mjaftueshme për të dalë në ndihmë gjithë atyre që ka nevoj, sidomos në orët më të vonshme kur keni nevoj për shemë për të shkuar të ndo një pacient. Dhe sa në fakt pacientët kanë qenë real gjatë dhënjës informacioneve? Sepse edhe ndihma e shpejt vetëm në rastet urgjente ose me paralajmërim se është për me COVID, mund të shkoj t'i marë? Shëf, sa i përket asaj që është jesë menagjimin e pacientve me COVID, e kanë bërë mjekët amë. Edhe tash për mes mjekëve amë, do thotë kontakti ka qenë pacient mjekë amë, mjekë amë me shtëpinë e shëndetit, kështu që është bërë në qatë formë koordinimi. Edhe kanë marë, do thotë, kanë fillu me procedurën e më të tjeshme, po sa i përket autoambulancave, është problemi të autoambulancat. Se ne fakt, si që kini pa aty për jashtë,
I kemi tri autoambulanca, po dy jo funksionale, nëse donacion kanë qenë. E, këtë trejen tash që ne kanë dhonë Ministria Shëndetësis, faktikisht është e re, funksionale, po me 30.000 banor, një vetur është shumë problem, shumë është vështirë, po mundësit atë që kemi pas edhe jemi mundu, maksimumin e kanë dhënë si ne, si personeli mjekësor që të punojnë, të veprojnë edhe të dalin ndihmë pacientave se ashtu ka qenë e pa parashikueshme kjo pandemi, kështu që ato kapacitete. Përveç pandemisë, dikur moti kom qenë me ekipin e Provitës, ka vite të tëra. Ishte në plan që të bëhet edhe një ordinancë ginekologjike, të rinovohet, edhe kati dytë pastaj, edhe të bëhet tamam një poliklinik, ashtu si që e meriton Likova. U bëhet diçka në drejtim, apo jo? Shif, kësaj përket kësaj qështje, fakt është që shërbimet që disponojmë sipas rregulloreve që janë në fuqi nuk e kanë kapacitetin e duhur të hapësirës. Në këtë rast tash sa jeni ju veç punimet kanë fillu në katin e epërm, kështu që më jav leju këtu shërbimit mjekësor mundësit të kenë bele hapësirat e duhura që shërbimet kryen ashtu siç duhet, në fakt janë të rregullu ka tepër edhe shpresojmë që administratat shpërngulet krejt lart edhe këtu të lirohet edhe të shohim mas andaj fakt që zgjerimin e shërbimeve të tjera do të duhet mirë të leje prej Ministrisë së Shëndetësisë se është e krijuar prej Ministrisë së Shëndetësisë, kështu që në të ardhmen do të zgjerojmë sigurisht për nevojat e qytetarëve të komunës Likovës gjitha shërbimet që kanë nevojë. Në aspekt të trajtimit të pacientëve ose thonë më saktë gjendjen me COVID-19 në aspektin mjekësor ne do vazhdojmë bisedën me doktorin, por ju krejt për fund kësaj interviste ndonjë mesazh, ndonjë porosim, ndonjë mendim të juaj, kërkesë apo kërkesë në rregull, e goditëm. Urdhani. Kërkesa në fakt shef në fakt e ceko ma herët që kemi nevojë edhe për një më spak edhe një autoambulancë që ti mbulon kapacitetet e komunës tonë. Në fakt se shef ka nevojë. Për shembull është një ekipa në teren, ka rastin urgjent. Këtu ndërkohë mund me ardhë se 30.000 banor, mund me të ardhë një rast tjetër, çfarë do të bëhet? Edhe ana tjetër është me rregullore, do thotë se të rregulluam që minimumi i ndihmës shpejt ekipeve ndihmës shpejt është 5 ekipe. Ne nuk i kemi ato 5 ekipe për shkak të numrit banorëve, do thotë 30.000 banor duhet minimumi 5 ekipe të ndihmës shpejt. Kështu që ne nuk i kemi ato, do thotë kemi mungesë edhe të kuadrit mjekësor. A keni kërkuar të punësoni, apo nuk ka interesim, apo nuk keni vende pune, apo... Sigurisht, po është problemi si në gjithë Maqedoninë që sidomos mungesa e mjekëve. Kështu që sigurisht jemi në kërkime si për potash është ajo që... Këtë qështje, faktikisht, janë të balafaqë me këtë problem krejt nivelli Maqedonisë, jo veç me të po dhe krejt rajoni. Me qenë se unë jam këtu në rajonin e Likovës, tani po më intereson Likovës. Faktikisht, dhe thot kemi munges, kështu që për autoambulancë jemi e pa tjetër sushme, është që duhet edhe një autoambulancë ta kemi në dispozicion që t'i plëcojmë nevojat e qytetarëve, se vërtit... Ka lloj rasti edhe. Po sigurisht se kemi kërkuar. Përgjigje patet apo? Një herë për shkak të situatës faktikisht ende nuk kemi përgjigje, por do të shohim më të tjerë sigurisht që ne mundsojmë një gjë të tillë që të punojmë, veprojmë ashtu. Ashtu se të edhe i takon edhe ashtu si shtoni, se edhe pa kushte nuk mund të funksionon edhe shtëpia e shëndetit. Drejtërisht, faleminderit. Kësaj radhe kaq, shpresoj se të takojmë sërish. Sigurisht, faleminderit edhe për juve, pse jo, jeni të mirë se ardhën.
Doktor Lokman Zumberi, mjek I përgjithshëm në shtëpinë Shëndetit këtu në Likovë. Si do e kishit komentuar ju gjithë aktivitetet e juaja, gjithë gjendjen me COVID-19 këtu? Dhe sa po ja dilni, keni probleme, s'keni probleme? Çfarë është kreta jo që doni me nda me shikuesit e provitës në aspekt të shërbimeve mjekësore, sekondare dhe COVID-19? Së pari, faleminderit shumë që ndatë kohën për të na vizituar. Sigurisht që çdo institucion shëndetësor edhe institucioni jonë ka pas vështirësitë e veta me përballimin me virus COVID-19, siç njihet, si pandemi botërore. Si institucion shëndetësor, fillimet e veta kemi pas vështirësi shumë të mëdha, duke nisur nga çështja e mjeteve të transportit, një, mungesa e personelit mjekësor, dy, dhe vështirësitë, mund të them teknike, ndoshta në menaxhimin e këtyre pacientëve. Unë dua të shtoj këtu, nga që periudhat më të vështira të komunës tonë kanë qenë periudhat e fillimit të shfaqjes pandemisë dhe periudha e tetorit nëntorit të vitit që e kaluam. Tetori nëntori ka qenë periudha më kritike në Kumanov dhe Likov. Si është gjendja tani? Gjendja tani momentalisht është shumë më qetë, ka filluar shumë të stabilizohet, pavarësisht se ka aty këtu raste që janë, po në krahasim me periudhat e tjera është shumë më e qetë. Vështirësit, sigurisht që përvesh atyre që I ceka, duke pas përësi se kemi kontakt direkt me pacient, të rëzikum kanë qenë edhe personeli mjekësor. Këtu, si institucion, kemi pas edhe një numër caktum personelve, të cilet kanë qenë diagnostikuar, ose të fituar më thonë më mirë për nga raste që I kemi trajtu. Vështirësit e transportit, sigurisht që kanë qenë, nga që na kemi një mjet funksional të autotransportit të pacientve, duke pas parashisht se me një mjet, ka pas raste mëna ditës, dhe më thonë që janë transportu 5, 6, 7 pacient për Spitali Kumanovës. Me një mjet ka qenë shumë e vështirë për mi transportu, nga që kanë thirë në një të nko, ditra e pacienta, për mi transportu për Spitali Kumanovës. Duke pas parashisht se dhe në spital, atje ka pas vështirësit e veta, mbi ngarkesa e madhe, trajtim, derisa trajtu pacienti, derisa është kontrolu duke parë se është për të shtrirë në spital apo për të kthyer prapë në shtëpi. Shumica e pacientëve, domethënë, ka pas raste që nuk kanë pranuar për transport. Nga friga, nga përhapja e lajmeve të rrënshme, e ku ta di unë, ka pas rast pacient që e ka prit dhe e ka pranuar si ta tillë si virus dhe e ka marrë masat që është fillimet e veta. Ka pas raste që janë ndoshta më të shumtët që pacientët e kanë refuzuar, nuk kanë desh të pranojnë se janë të infektuar me COVID, dhe kanë trajtimin ata e kanë marrë gjithmonë në shtëpi, ose në përmet specialistët që I kanë shkrujt në përmet shërbimit viziteve shtëpijake. Këto duat të theksoj, nga që dhe motrat që e kanë bo vizit në shtëpijake, kanë qenë shumë të rrezikuara, duke pas parasi se shumica pacientive kanë qenë të infektuar me COVID pozitiv. Doktore, dim se në shtëpinë e shëndetit pacientët nuk trajtohen ata që janë me COVID, apo jo, por ja që mund vjen duke mos e ditur që është, apo jo me COVID-19, ka simptoma të ndryshme, ose me smundje kronike, normal që, apo jo, vjen për të kërkuar ndihmë mjekësore, si ja bënin këtë drejtim? Ka pas raste shumë të tillë, disa nga ata nuk I kanë pranuar se kanë simptome të COVID-it, disa nga ata kanë dyshu se kanë pas kontakt me personat që kanë qenë të infektuar dhe këshillët e tona, zakonisht rastet që kanë qenë më të rënda, I më mundu mi bindë për mi transportu në Spital Kumanovës. Nësa rastet që kanë qenë më të leta, e kemi këshillu që me mjeku nam, I rekomendimet e mjeku të omë të I përcjellin, në rastet që I vështirësohet gjendja, për shembull, në lajmërohen edhe I kemi transportu për shembull, ose I kemi shku, kemi dhënë një ndihmë para atje, edhe I kemi transportu për instanca tjera, në si rastin Spitali Kumanovës. E tani një mesazh, një këshill të juaj në adresë të qytetarëve. Si këshill, këshillët prej fillimit COVID-19-it, jemi munduar në çdo vend ku kemi ndëjtur, ku kemi pas kontakt, jemi munduar t'i këshillojmë. Pacientat, gjithë qytetarët e Maqenisë, duhet të kenë kujdes, COVID-19 akoma nuk ka mbaruar dhe nuk është larguar. Duhet të ketë kujdes me masat, të respektojnë masat, të cilën kemi pas edhe në varietet e tona ndaj respektimit masave që I kanë caktuar institucionet e larta shtetërore, dhe sa më pak kontakte me njerëz pa mask, ambientet që I grumbullohen shumë njerëz, të I largohen ata, derisa stabilizohet totalisht gjendja me virus COVID-19. Faleminderit nga ju. Doktor, tashmë një vit kemi COVID-19.
dhe për çdo problem shëndetësor të mjeku amo se familjar troket çdo pacient. Si ju do i kishit vlerësuar gjendjen, si do i kishit komentuar gjithë këtë gjendje dhe cilja është gjendja momentale tani? Nuk më banov thanë se gjendja është stabile, kemi ullje të dukshme të numrit të infektuarve, por normale dhe nga mjeku amë duat të dëgjoj mendimin, informacionet. Pikës parë, i falem të rëj që gjithë të kome në vizitu prapë në komunën e Likovës dhe të Kumanovës. Shif, po thuj se një vit po bëhat me këtë pandemin COVID-19. Fatmirësisht gjendja është duke u normalizu. Dijet se mjeku amë është i dhije e pare frontit, sidomos për të gjitha së mundjet, po tash me këtë pandemin, ne me të vërtet kemi qenë ata të cilët të parët kemi zbulu pacientët me COVID-19. Ministri e Shëndetësisë ka qenë disa protokole se si duhet na të veprojmë në atë drejtim. Në fillim ishte që vetëm përmes telefonatave të kemi kontakt me ta. Nëse ju përkeqësohet gjendja, atëherë të ishim të detyruar të dërgojmë deri tek spitali më i afërt, këtu në për ne është Kumanova. Kështu që në fillim ishte një frikë dhe një panik shumë e madhe, edhe në popullat, po edhe tek ne mjek, për shkak se ishte edhe prapë është një enigmë COVID-19, i cili tash shohim çdo ditë se del edhe mutacionet ndryshme. Mirë po, si do qoftë, ne si mjekëm, jemi mundu që pacientët tonë mos t'i lëm fare pa mjek, me konsulta telefonike, por edhe me pranimin në vetë ambulantën. Mirë po, unë personalisht kam preferu që njëherë të bëjnë telefonatën, të bëjnë terminin, që në koridor mos të kem kontakt me njëri me tjetrin, kështu që ajo është mënyra që e dim që duhet të jetë distanca, mbartja e maskave dhe ato janë edhe si preferencë e Ministrisë Shëndetësisë. Momentalisht gjendja është e qetë. Lusim Zotit të vazhdoj kështu. Rregullat e sigurisht keni biseduar me pacientët e juaj nëse eventualisht arrin vaksinat. Cili është opinioni tyne? Do pranojnë vaksina apo jo? Se do me thënë nga gjitha ta që i kam konsultuar më parë ekspertë të fushave të ndryshme të mjekësisë, thonë se mjeku am duhet të rekomandoj cili pacient duhet vaksinohet, cili jo. Shif, se përket vaksinimit, ne edhe si mjek am, Ministria Shëndetësisë nuk na ka njoftuar në atë aspekt se sa duhet, do me thënë se si do duhet të veprojmë. Kemi grup në davën të pacientëve, cilët me zipresin që vaksinën ati e shofin edhe shpresën e largimit të saj pandemije, mirë po kemi edhe pacientët të cilët kanë edhe frikë, për shkak se disa prej tyre lexojnë në për portale ndryshme se sa është efektive, se sa mështë ndoshta dhe të ketë kontraindikacione, edhe kështu që e shofë që është dashë 50-50% andar populata në këtë aspekt. Mirë po shpresojmë që vaksina ndoshta dhe të arrite qëllimin. Me gjithëse në Maqedonijë ende nuk ka fillu kjo vaksinimi. A patët të lashe probleme a hale gjatë gjithë kësaj periudhe si mjek familjar? A patët pacientët cilët insistojnë të vinë të marrin antibiotik, ndoshta edhe nëse nuk kanë pasur nevoj për shemë nga këtë ndështimi juaj si mjek, po ja që si e komentoni ju këtë? Shif, mendimi im personal është që ka mungu një protokoll i shërimit të COVID-19. Që ne nga Ministria e Shëndetësisë, apo nga ekspertë të ndryshëm, ta kemi një protokoll përbashkët për të gjithë. Normal që çdo gjë që shifet në përlajme, dur në fillim që azitromicina, faktikisht Sumamedi shëron atërit edhe vetë keni dëshmitar se si ka qenë në Maqedoni mas azitromicinës. Mirë po, është dashtur kohë pacientët të bindin se nuk duhet mirën antibiotik deri sa të shohim se apo kanë nevoj apo nuk kanë nevoj. Fatmirësisht me pacientët e mirë nuk i kanë pas ato probleme, jam mulë kanë bisedu ndoshta ma gjatë deri sa kemi pa të arsyshme, deri sa ka ardhën të ndonjë bronkopneumoni, atëherit kemi fillu me antibiotik, me di antibiotik si që është preferu edhe në për spitale, që
jemi mundu t'i dalim edhe pacientit në ndim, po edhe mës të bëhet keq përdorimi antibiotikëve. Nga ana tjetër, a patë të lashe gjatë realizimit të testimeve me pacientët, termini im, kishit apo jo qasje, sikur edhe qytetarët tjerë që jetojnë, domethënë, në qytete? Shif, në fillim nuk kishim shumë probleme, se kishte testime, mirë po tanë pastaj filloj masovikisht të testimi pacientëve, kështu që kishte periud shumë me gjatë, të cilet nuk kishte fare terminin nuk kishë, edhe pacientët ishin të detyruar me shku edhe në për spitale private të i bojnë testet për COVID-19. Me gjithë se edhe këtu e kam një varejtje tek testimet, se shembol kishim raste, po dhe besoj që edhe kanë vërtetua dhe kolegë që është pozitiv pacienti, a faktikisht nuk është asimptomatik. Kemi pas raste ku është negativa, ma është me të gjitha simptomet. Shku që nuk është marrë edhe shumë bazë gane e mjekve ajo se po është marrë vetë pasqyra klinike e pacientit, se çfarë gjendje klinike është, edhe atëherë është intervenu. Si do, po dhe besoj që edhe kolegët e tjerë ashtu kanë veprua. A veçanë se, do me thënë, ju e dini që oferta është e hapur të jeni çdo herë edhe mysafir në Provita dhe të drejt për drejt, por me qenë se kam ca intervista të realizuara, do tjetë kjo intervist e shkurtur kësaj radhe, mesajji juaj, opinioni juaj, se qëfar krejtë ju kishit dashur të ndani me shikuesit e Provitës, kur e dim se përveç që e shofin qytetarët, e shofin edhe kolegët e juaj edhe kompetentët ose përfaqësuesit e ministrisë, autoritetet e kështu me radhë. Para se të drejtohem pacientëve dhe shikuesve, kisha pas një apel drejt Ministrisë së Shëndetësisë. Sidomos tash tërë të shoku im dhe kolegu zëvendës ministri, ndoshta ai do të dalë në ndihmë neve si mjekom. Kemi problem për shembull tash me termine ku kërkohet mendim konziliar për këto për pacientët e cilat marrin ndihmë shtesë për personin e tretë që për kujdesje. Termine në spitalin e Kumanovës ka shumë pak, a këtu ngravitojnë tre komuna, edhe ne kemi problem tash për caktimin e termineve për ato pacienta. Unë kisha apelu edhe të Ministria Shëndetësisë, edhe të Fondi Shëndetësor, po edhe të Ministria për Punë Sociale, e cila janë kompetent për këtë punë, se unë jam edhe i habitu në 2020 është një pandemi, ato kërkojnë lloj-lloj dokumente edhe prap ato i qojnë ato procedurët me regull. Kisha apelu që kjo punë, ose ne të shtohen terminet për ne, që ne t'ju dalim në ndim pacienteve, të kryet kjo procedur, ose 2021 ne të vazhdohet në atë mënyrë që automatikisht pacienteve letë ju vazhdohet ndima, e mës të kërkuan dokumente shtesë. Si që ishte edhe kur shëndojshim, kur banëm shënimin e tabletave të cilet nuk janë nën kompetencin e mjeku tonë, po duhet jetë edhe prej specialistit të kemi një raport specialistik, ato Fondi Shëndetësor çdo 3 muaj e ka shty që ne mund të shënojmë barna, kisha lutë që momentalisht nësi mje ka omë, me gjithë kolegë që bisedojmë e kemi këtë problem me të vërtet shumë të madhë për këto terminet konziliare. Asaj për këtë COVID-19, lusë zoti që ti mje 21 që tjetë fundi i këti kësaj pandemie, lusë qytetarët që ti përmbahen regulave të cilet i kam para pa Ministrisë së Shëndetësisë, dhe Komisioni për Sëmundje Ngjitëse, të ruajmë njëni tjetrin, të ruajmë familjen, të ruajmë ditë, kemi distancë, të bajmë maskat, sidomos në vende ku janë të mbyllura, mos ngrupohemi, kështu që shpresoj që një ditë do të vend fundi edhe kësaj. Doktor, ju faleminderit. Mirëmëngjes. Dhe ja, kaq për këtë emision shikues të nderuar, unë shpresoj se patët çfarë të ndiqni gjatë këtij emisioni i cili u realizua në komunën e Kumanovës dhe Likovës. Shpresoj se shihemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, zbatoni rekomandimet e mjekëve.